Lidi dhe Romeo tashmë duken më të dashuruar se kur më parë. Çifti tashmë ka lënë pas të gjitha lodhjet dhe stërmundimet që kanë patur gjatë eksperiencës në Big Brother VIP Albania 3, kanë bashkuar forca dhe dashurin për të qenë krah njëri tjetrit dhe për të dhuruar sa më shumë dashuri për fansat e tyre. Ato i përshëndesin të gjithë dhe urojnë të jenë sa më mirë dhe t'i falenderojnë pa diskutim për çën pranë tyre.